Thonë që këngët më të bukura kanë lindur nga ninullat një për fëmijët, dedikimi, edhe ninulla më e bukur ka qenë ninulla mbi ushqimin. Mbi ushqimet, ë? Atje. Fli, diri nënës, fli, kokë. Kokë, ninullat kokë. O, i vogli nënës fli. O, qerpik flori, na. Ja, Eranda. Ua, ikën. Ikën. Jemi mirë, Jemi shumë mirë. Si kemi zjerë? Supa ndërkohë. Jemi shumë mirë. Tani domatet, ti marrë ti qëroj se... Si i themi, rende apo rende? Rende i themi na. Ne themi rende, nuk e dit. Ka dhe rende, Varet nga theksi që ka theksi rende... Nuk para e kam përdorur mami. 3 domate i kanë të mira, sakta. Po, besoj që Pastrojmë dhe vëndin, shi që ndodhë. Pjatat pastra, i heqim gjithmonë vendosim në cep me produktet cilat gjithmonë ne i pasqyrojmë ke ju. Për ta bërë akoma dhe më të kollajshme pjesën e realizimit të çdo recete, të çdo dite. Uroj që çdo ditë jetë ndryshe, siç është dhe tek ne. Tek ju tjetë të vi në rivalitet të mirë. Rivalitet cilë e kam dhe unë me Eranda tani, po gjithmonë duke qasur njëri tek tjetri shijet dhe duke maksimalizuar vlerat ushqyese të cilat duhet sfikasen në patjetër. Ushqimet cilat është për të përmendur i gatuajmë me kosto shumë të ulta. Shohim sot që e gjithë kjo që po bën Eranda nuk kushton, vetëm mishi pulës, them për musakan, jo për pulën, nuk kushton një tavë për 4 deri 5 persona më shumë se 1200 lekë. Është vërtet. Është shumë e mirë si pjesë. Hedh pak vaj ulliri sërish. 1220. Kripën, piperin e zi. Për i pritë se do kemi erza boll, po prit i edhin për para njerë domaten, basta kemi kaburdisur mirë. Lugën e drurit, gjithmonë, traditet cila nuk dojtë humbi, nuk ka përzirës më të mirë, shmangin e ato metalikin sa momente cila dhe ne këtu në Arvin Dreke i bëjmë. Po, si luga e drurit nuk ka. Thonë që kanë djesi tjetër, sepse druri është gjë e gjallë.